në Paris. Do me thënë që jam në Korçë, në Parisin e vogël, si që kemi qef neve të shuajme dhe ndrysha. Po këtë herë, du ishen se javës të shkoj bëra më shumë hajke, mendova të vizitoj Korçën, por me biciklet. Dhe dy gjërat të cilat dua shumë të vizitoj, është fshati i Mborjes dhe Drenova. Fshati Mborjes ka dy gjëra shumë historike. E para është kalaja e këtij fshati, e cila i daton diku te shekullit të 19-të, dhe gjithashtu ndodhet edhe kisha e Ristozit, e cila mendohet që është një nga kishat më të hershme në Ballkan. Kështu që më ka bërë shumë kurioze kjo pjesa e historisë, e cila të kthen komplet mbrapsht në kohë. Kështu që nesër do e fillojmë me biçikletë, ndërkohë që sot vendosa thjesht të bëj një xhiro, lëshëtitje le të themi, në rrugicat e ngushta me kaldrëm të Korçës, sapo arrita edhe tek katedralja. Ajo që më pëlqen më shumë kur bëhet fjalë për rrugicat e Korçës, është sepse çdo rrugicë duket sikur ka histori, ka shtëpi muzeum, dhe mbi të gjitha te kjo rrugica që po kaloja unë tani, që më çoi deri tek katedralja e Korçës, ndodhet edhe muzeu arkeologjik. Ja, këtu keni dhe orarin, nga hëna në të premte, 10:05, dhe deri shtunë të diel nga ora 9 deri në 6. Për fat keq tani për momentin është i mbyllur, por që me shumë mundësi mund të vi dhe ta vizitoj dhe nesër. Take care of me, he will smell like the sea, and close to my heart he'll always stay. I will bear through the birds, all the strawberry corn, and he will take care of me, he will smell like the sea, and close to my heart he'll always stay. I will bear strawberry curls, Luella and Mo and Faye. While I'm combing their hair, I will catch his warm stare on our island, the blue bay. Far away, far away, I wanna go far away. Sapo konsumovam gjest tek Villa Duhanxhiu, e cila ka një pamje shumë të bukur. Dhe si që thash edhe dje, ndodhen në këto rrugicat e vogla të Parisit, le të themi. Dhe sot do vizitoj dy fshatrat e Korçës, Mborjen dhe Drenovën me biçikletë. Ja ku e kam marrë biçikletën. Shpresoj t'ja kaloj bukur edhe pse kam parë fotot, edhe di që edhe kalaja e Mborjes, por gjithashtu edhe kisha e Ristozit janë realisht me vlera shumë historike, kështu që mezi po pres të shkoj atje dhe të shikoj edhe si do jetë terreni. Kam marrë të dyja veshjet, edhe nëse do jetë për ngjitje, zbritje, kështu që le të shikojmë se si do na shkoj. Po arrita te kisha e Ristozit. Ja ku është. E lëshë bicikletën këtu te kia. Mendohet që është një nga kishat më të lashta në Ballkan. Diku te vitet 1300 mendohet që i përket. Është e restauruar dhe mirëmbajtur. Më e sa pa shumë ka një kupol shumë të bukur, fiks si ato bizantinat, le të themi, sepse më kujton dhe kishën e Labovës, që ka të njëjtën arkitektur. Ja, më mbajtja shumë të vjen bërë, janë të tjerë kuras, më ndaj. Shumë e bukur. Aty është dhe një burim, që mund të freskojnë, të lajnë duart, para se të futeni tek kisha. Unë do futeni edhe brënda. Po më përpara do ju tregoj, nëse të pushoj këtu, që kam marrë dy helmeta, këtë që kam kokë edhe helmetin që të mbron gjithë fytyrën, për arsye sepse do bëj një, le të themi, një unaz
rreth Mborjes, fshatit Mborje ku jam këtu, dhe mund të dal edhe në Drenov, por gjithsesi do shikoj edhe rrugën sa është. Për këtë arsye kam marr dy helmeta, sepse pash nga harta që një pjesë është pedalim dhe pjesa tjetër mund ta bëj zbritja. Kjo duhet jetë dhe ma rrëfimet. Sa e lasht është? Sa e lasht është? Sa e lasht? Sa vite ka? Sa vite ka? Po. Kënë bi 700 vit. 700 vit një shkuar. Ja. E duhet. Eshte dyta në Blakan. Po, e dyta apo e para? E dyta në Ballkan. E dyta në Ballkan, a? E dyta në Ballkan, kishe më e vjetër. Po, kanë mirëmbajtur ndo pak, apo? Po, e kemi mirëmbajtur, po ishte më akoma këtu, po para një dy vjetë morëm sa, unë i lanë këto purë, gullonë atë lartë të kube. Po, këto me ndohet që janë shumë të vjetra, a? Ja, i është, si i thoni, i ligu shajtani, shukoj si i kredhur litare në te që atje, ja, shukoj këta i kanë varru këto, ja, shukoj e një. Do me thënë këtu jep se qa i bën i ligu njërzve? Apo si i dënon? Qa fabule ka kjo? Qa po i bën këtu them? Po i dënon? I dënon. I dënon, a? I dënon, e, ja, shukoj i varru, ja, shukoj i lidi, i dënon. Hristosi ka qenë shenjt? Ka qenë i shenjt? Shenjt? Po, ka qenë. Më një... Nga Tirana. Falimderi, falimderi. Po, po lexoja dhe mbohme shumë kurioza. Që ishte e dyta në Ballkan, pastaj edhe ishte shumë e lashtë. Po. Shumë e bukur që e ka, shumë e bukur. Këto ikonat njerë shumë të bukura. Arrita, deri tek kjo fusha le të theme, unë erdha nga jo gryka aty, dhe nëse doni të dini, ja ku janë dhe rënojat, nuk e di se sa duken, por ato mendoj që janë rënojat e kalas Mborjes, dhe synimi është të shkoj aty, të kaloj andej, dhe kap gjithë pjesën e shtegut, e cila nga harta më ngjan, sikur është karexhat makinën, e vjetër le të themi, dhe në pastaj nga aty do zbres prap poshtë tek kisha e Ristozet. Me thënë drejtën, këtë rrugën që bërë tani që e mora ndorë bicikletën, nuk ja u këshilloj me bicikletë, sepse ishte pak e vështirë, gjithë pjesa tjetër ishte rrëpirë, dhe mbi të gjitha kishte shumë gura dhe mund të rëshkisja, dhe unë nuk kam pedalu fare, thjesht e kam mbajt bicikletën si hiking le të themi. Dhe tani do vazhdoj për aty dhe shpresoj që të pamja nga aty tjetë shumë e bukur. Ok, më në fund një pjesë që mund ta pedaloj. Përballë meje ndodhet edhe kisha e Moravës. Ok, më pas vështirësi po pedaloka. Edhe kushi i qytetit. Shof që ka edhe bunker. Nuk e di se për çfarë mund të kenë qenë. Do shta edhe prepar të ushtarake. Po janë shumë afër rënojave. Deri tani, kjo është vetëm një pjesë që ka munduar pedaloj. Dhe me ndoj deri këtu. Pastaj pjesa tjetër ka shumë pak e lodhë shme le të themi. Sepse kam bajtur gjithë kohës për cikletën kështu. Dhe ishte pak malore. Po mendoja që të lija bicikletën këtu,
po edhe gjërat që kam me vete dhe ta vazhdoj në këmbë këtë pjesën, duke qënë se asë nuk mund ta marrë më bicikletën dhe asë nuk është për zbritja, letë teme, thjesht do ta ngjis në këmbë, po pjesa më e bukur është ajo që kam përballë. Gjitha këto luginat, fushat që janë midis këtyre dy maleve. Ja, ta vazhdojmë. Fillo kanë gurat e më dhe njëshë këtu. Jam të shtegu, që po më qonë tek rënojat, e kalasë mbarjes, por është shumë interesante, sepse po flasë për një kala e cila daton rreth shekullit të 9 dhe të 10, dhe imaginoni si mund të ketë qenë jeta këtu. Kësha e gjë që më kurëzion gjithmonë, kur shkoj të këto kalat, muzet, ose kishat e vjetra, se shumë interesante, është pikë strategjike, le të theme, këtu kanë pasjetuar, dhe gjithashtu kanë mbrojtur edhe qytetin, dhe nga këtu keni komplet pamjen e fushave të Korçës, mborja, është kjo qyteti këtu që ju thash, ja dhe Korça. Wow! Pikë më strategjika, faktikisht gjithë kalat janë këto priren të kenë kontrolin e gjithë qytetit, por kjo është shumë bukur dhe mbi të gjitha shumë e lashtë. Tani si që janë, do marrë bicikletën, do vazhdoj zbritjen dhe do dal në anën tjetër të fshatit mborja. Do me thonë nëse e ngjita nga kjo anë, tani do ta zbres nga ana tjetër. Sapo zbrita fushën e Korës, ishte shumë e bukur, edhe kodra ishte le të themi fantastike për mountain bike. Kishte ca pjesë që e mora bicikletën në dorë, ndoshta jam për një nivel tjetër më profesionist, por që shumicën e kohës e zbrita me bicikletë. Dhe ajo që është më e bukur është ndërmjet këtyre kodrave ose majave ndodhen gjithmonë këto përrinjt. Ja, shumë e bukur edhe pamja. Gjëja që më pëlqeu më shumë dhe isha më thatë është të dielli i iku pak edhe fillon këto rret, freskohet pak sepse në biçikletë gjithmonë gjithë zbritja është çik vap. Dhe atje lart fare tek antenat, tek disa dukat, është edhe maja e Moravës.
është shumë e bukur, unë ju sugjeroj që të vini dhe ta bëni, se përveç rënojave të kalasë mborjes, kishës së Ristozit, keni shumë mundësi për enduro, mountain bike, ose edhe downhill, shumë disiplina, du me thënë, të bicikletës që mund t'i bëni të kjo zona. Ishte single track, e gjithë pjesa ishte me dhe, kështu që vënd e vënd e kishte gura, por që të përbalushëm për bicikletën. Unë tani do qohem, do vazhdoj, dhe do vazhdoj zbritja deri tek kisha e Ristozit. E përfundova aty ku e nisa, tek kisha e Ristozit. Mund të them është një itinerar shumë i bukur. E vetmja gjë që dua të shtoj është se nga cila anë ta ngjiste me bicikletë është pak e vështirë, si ngjitja nga ana tjetër, si nga kjo ku zbrita unë, sepse terreni ka shumë gura. Po që zbritja bëhet, me kujdes bëhet. Mendoj se më kapi dhe pak shiu, për këtë arsye nuk më mendoj se do ta vazhdoj deri në Drenov, kështu që do ta ndaloj itinerarin e sotëm tek kisha e Ristozit, gjë që duhet ta vizitoni, jo vetëm Korçën, hanin e pazarit, por edhe fshatin Mborje, përveç rënojave të kalasë Mborjes, keni dhe kishën e Ristozit që mund të them është një nga më të lashtat në Ballkan dhe mbi të gjitha dhe rënojat e kalasë datojnë nga shekulli 9 deri në 10. Kështu që ky ishte për vlogun e Korçës, kaq që mund të them. Mendoj të shihemi tek vlogjet e tjera.